Argentina ka dënuar ashtë për vizitën e planifikuar të deputetve Britanik në ishu Falkland, duke cilësuar si një tjetër shenjë të militarismi Britanik të Atlantikut të Jugut, plane për një vizit nga antarët e Komitetit të Mbrojtjes të Parlamentit Britanik, u publikua nga medet ditën e martë, tensionet në bi ishu të cilët Argentina i qonë Malvina, janë rritu në praktë të 30 vjetore të luftës i ishuve Falkland, mërëtëria e bashkuar ka jadrë po shtirët Argentinës për të zhvilluar bisedime në bisovarnitetin e ishuve. Britania i ka transformuar ishu Malvina në një sistem bazë shusharake, Mira kilometra largë Londros për ta kontroluar Atlantiku një gorë, rrugën doro që Anike dhe Antarktidën ka deklaruar Ministre i Ashme Argentinase. Dika seri diplomatika për sëritu gjithashtu deklaratën e më pashme se mbërëtëria ka dërguar një nëndece bërthamore në rajon. Antartë të Komitetit të Mbrojtjes kanë deklaruar se vizita e tyre planifikuar për në Mars nuk ka për qëllim për shkallëzimin e tensioneve me Argentinën. Qeveria Britanike ka hedhur poshtë akuzat e saj Argentinës për militarizëm të ishujve, duke cilësuar ato si absurde dhe duke deklaruar se prania ushtarake mbrojtëse nuk ka ndryshuar. Ditë më parë, sindikata e punëtorëve të transportit në Argentinë, e cila përfshin edhe punonjësit e porteve, lajmëroi se nuk do të lejojë asnjë mjet lundrues që mban flamurin e Britanisë të ankorohet në portet e vendit.